shkruan Sokol Pepushaj. Ambasadoria i Rikim është zënë mes të fshatit me Ilir Metën, Taulan Ballën, Olta Gjaçkën, Edi Ramën dhe shumë hajdut të tjerë. Njëri është presidenti, ka ndezur tanket ruse publikisht dhe i ka maskuar në Malin me Gropa, aty ku Ramizalia, ku diktatorët tanë kanë ngroposur kundërshtar politik dhe ekonomik të tyre. Tjetra, Olta Gjaçka e vari në kalendar të armiqve diplomaten aty në zyrën e shtetit, ku Babloku kishte rrëzuar e zhubrosur me neveri flamurin amerikan dhe i kishte ulur brekët shefit të FBI-s. Nervozizmi publik i diplomates që ka zënë vend nderi në analet e historisë së kinezërive të Ballkanit Perëndimor, ka bërë kaçurrel nervat e shtëpisë së bardhë, sa Gabriel Escobar në sytë e fshatarve vlerësohet si pajtimtar hasmërisht, ku solidariteti përmbjetes justifikon dashurinë në kohë konfliktesh. Të themi nuk janë në rregull nga trut fshatarët nuk e suportojmë dot. Shtypi i lirë këtë mision ka. Të dalë nga vetvetja, të përpunoj shqetësimet dhe idealet e shoqërisë, flas çka ngjit jo të ngrej daut në sahanin e supës që i vë përpara mafia. Të gjithë e din të ngacmosh atë që mban në sup kallashi, në dorë tepsinë e timonit, në xhep floririn e vjedhur në thesarin e shtetit, duhet jetosh larg sallataneteve e pislloqeve të kastës së urryer. Pra më thjesht, cilido që premton kapjen e peshëve të mdhënja, arrestimin e katër klaneve mafioze, transparencën e pasurisë, kthimin e gjysë së vjedhur dhe gënjem, fshatarët nuk e kanë për gjë të thonë pirt pirt se lirohesh. Për të liruar dashuritë e lidhur hasmërit erdhi në këto anë Gabriel Escobar. Po ku ngjit fjala jon kur fshatarët han kokën e vet, votën e vet, hajdutët e vet e hallet e veta? Si pro-amerikanët më të filtruar në glob, ata i rrotullojnë votën rreth gishtit mbi tastierën e celularit. Sa keq është bota sot apo jo? Nuk ju prish puna Edi Rama, që i terrorizon herë me pirat, herë me plumba e gjithherë në mos kualifikim për vizita në Amerikë, as ambasadorja e Yuri Kim që me shkrepse në xhep shkon vet e ndez zjarre fshat më fshat ku kastanet Saliu e deri në ujin ku ankorohen anijet e krimit të sejmenve të Bablokut. Për këto e të tjera që do i gatuajmë në vazhdimsi, fshatarët janë në një mendim, pra u ngjan Gabriel Escobar si pajtimtar hasmërish. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.